Policia greke ka zbuluar identitetin e dy prej autorëve që ekzekutuan shqiptarin Pullumb Islami mbrëmjen e së martës në Athinë të Greqisë. Ky është Erli Sala, njëri prej autorëve i akuzuar si kreu i bandës kriminale shqiptare që ekzekutoi 39 vjeçarin me origjinë nga fshati Rustani i Delvinës. Islami mbeti vrar aksidentalisht gjatë përplasjes me armës dy bandave rivale në një lokal në Athinë. Sipas policisë greke, Sala ka qenë pranishëm me Julian Çosin dhe me 5 persona të tjerë në momentin që ndodhi përplasja me armë. Ata janë shpallur në kërkim nga policia helene si persona që kanë ndjeni për ngjarje në fjalë. Ndaj tyre, ende nuk është ngritur një akuzë, ndërsa deri më tani efektivet kanë sekuestruar dy automjetet e autorëve. Grupi i hetimit është ende në kërkim të dy automjeteve të tjera, Smart dhe një Mercedes, që dyshohet se si janë të autorëve të ngjarjes. Pullumb Islami u plagos me armë në klavikul mbrëmjen e së martës, teksa po pinte kafe në një lokal. Ai u dërguar në spital, por nuk u mbijetoi plagëve të marra. Mediat greke raportojnë se 39 vjeçari nuk ka patur asnjëherë probleme me autoritetet dhe nuk ka precedent penal. Policia greke po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe kapjen e autorëve.